Bja ime. Kanuni, komunizmi dhe femra shqiptare bashko në një film artistik të Bujar Alimanit. Virgjëresha Shqiptare trajton fatin e një gruaje e disa prej tyre. Në veriu në vendit gjatë komunizmit duke shpërfaqur destine të pashmangshme, mes gjakmarrjes dhe nevojës për të ngritur krye. Ky film është një himn për femrën në kuptimin jo të forcës që ajo merë duke bërbur, por të humanizmit dhe të brishtësis. Është një film për dashurin, në fakt, për mua. Nuk është një film, se dashuria, nuk është vetëm dashuria e femrës, nuk është vetëm erotika, se sa dashuria njerëzore që një femër apo një mashkull mund të t'japin. Kështu që për mua nuk ka ndonjë dallim. Luana vendos të bëhet burr për të shmangur martesën me një vrasës dhe për të marrë hakun e babait, duke sakrifikuar jetën e saj prej gruaje dhe tundjen e një djepi. Histori të tilla shqiptare autoktone, të cilat në esencë janë shumë të dhimbshme, shumë të vuajtshme dhe kërkojnë sakrificë jashtëzakonisht të madhe dhe gjenerojnë emocione jashtëzakonisht të sinqerta. Këto janë historitë të gjithë nanave, grave, motrave shqiptare, zërat e të cilave ndoshta shpeshherë nuk dëgjohen, ndërsa që shtyllat e familjeve shqiptare dhe tonat janë femrat, janë gratë tona. Filmi mori çmimin e jurisë dhe ato ekumenik në festivalin e Varshavës. Një kast e njohur aktorësh si Viktor Justi, Nik Xhelilaj, Alban Ujkaj, Lulzim Zeqja apo këngët e Edazarit janë pjesë e filmit.